Pastir, që usurpanës të pushtet dhe të sjera pozitë e jashtë, kështu votor kjo harhori, që s'ka dhe as dite dhe të sjera pozitë e jashtë, kështu votor kjo, së talë kur këtë që përshë sot këta, qeshti, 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 po ditë të uvinjë nga një, kështu votor këta, që kanë frikë nga ftyra të draguara, kështu votojnë këta, që kanë frikë nga hajnat, dhe kështë një turë, kështë një turë, kështë një faqe e zezë njotja, po s'ke faqe, s'ke ftyrë, s'ke derë, je një hitë, që me pronë në këtë mënyrë, ke frikëti, po qishti të dyrë, që mërë të gjitha pushtetët dhe në zjera pushtetë një jashtë. Ke frikë ti! Me kërë për e mërimin e Zotit e Rion Braqe e Zotit Kryeministrë. Qarë thot? Paro Potimi. E Rion Braqe e Zotit Kryeministrë. Ta, e gonë dekretet. Dekrete! Durdrokisti, durdrokisti! Se këri shpër parlamentin në shpel të mafjesh! Me një krye mafjosh! Me një puqist që s'kas një parim tjetër përveç pushtetit ti të papërbajtur. Dhe ti e cilësht këtu si ministri fundit i sigurimit diktaturës. Vetëm ti, vetëm ti mund të bëj një veprim të tillë. Vetëm ti mund të bësh një veprim të tillë për të fshe hajnat që po grenin ministra, për të fshe shkeljet e procedurave, për të fshe mrekullat e drogës që sot i bëri ministra. Dekret për emërimin e zonjës Elirica Spiropalli, ministre shtetit dhe marrëdhënies. Edhe njëherë, Edvin Krishnaqurrëtia, i ke korat e numruara me këto që bën ti, i bidhur t'jesh që shqiptarët i fëtonë të të zvarrisin për zgjalli dhe jo si e përhoqën me busën e ti. Kjo do jetë fratë ytë, po ma e vetë mirë këte. Jo do gjerë vrit një u këtë futesh.